Profesor, pra a pra ti mendon që ka edhe ndonjëherë që tentohet edhe të baltosen figura të tilla thu. Falenderoj, prandaj edhe këtu këto kushte që janë punë duke punuar tu gjenda edhe sepse jam i bindur që fjalë e ajo shpirti që ju i keni të dy si gazetar apo si emision, me të vërtetë nuk duhet lënë rast pa e thënë. Çfarë? Ta them edhe fjalë fundit edhe më po, që ta pyes pak shkëlqeni se the që Skënderbeu ishte pak më i gjatë se pak më i gjatë se ty. Përshëndetje Skënderbeu i ri. Përshëndetje nga ana ime Skënderbeu i ri. Përshëndes ja studia kë. Jam i mirë kështu. Dhe fundit fjalë, po. Ma hoqe nga mendimi që ishte rëndësishme. Dhe fundit fjalë është e fundit fjalë që 6 maj e thash me tartarin e thash rikthemi e gjithë që ne jemi drejtuar presidentit, kryetarit republikës, si kryetar republikë, kryetar, kryeministri, edhe tjerëve, ministri i kulturës, jemi drejtuar me 3 çështje, 2 javë përpara, që 2 marsit të shpadhe ditë kombëtare nga më të mëdha që duhet të ketë vendi jonë, 2 marsi në Lesh, 28 nëndori të quhet nëndori i parë i përbashkimit të princave dhe të popullit shqiptar, 28 nëndori 1443, pa. E treta, që është rëndësishme, të ngrihet busi në Lesh, shtatorja në Lesh, atë në vend të një kolibe me teneqe që është përballë mazdolumit të Lezhës, dhe e treta dhe fundit e mbarova është që kush guxon të preki figurën e Skënderbeut me hir, me pa hir, me dashje pa dashje, me shaka apo me seriozitet, do përballet me vepër penale. Kjo është e gjitha. E kuptoj. Do përballet me vepër penale. Pra të vendoset edhe pjesë e legjislacionit. Po. Dy gjëra kemi ne. Ne kemi gjurmë që e thrasim për ndim kur jemi në rrezik dhe figurën e Skënderbeut. Me këto dy gjëra shqiptari mund kaloj përgjithësisht siç kemi sot në përgjithësi pra. Okay. Në zgrip ku duan të ikin, ku nuk din kush janë. Pra këto ke gjurmë shqipe, dhe Skënderbeut. Kaq.